No canal do futebol, has perdido 1 milhão de euros, se desbande. Ministro, é maluco, metendo aí uma tarruga, has perdido 1 milhão de euros, a passou interceptada, se desbande ali, galca, reche a raiz. Prandei, põe o bom firre, nem no que ontem escalhão com direito de us, assim o moço escalhão com direito de us. Yeni pi nanas, yeni pi nanas, yeni babalar de nana, yeni babalar de nana. Pá, sinto-se de tar, nem põe o bom firre. Nós grini tua, drenci de tar, veci protestai. 1 milhão de euros, prona, não é que me roubem, galera. Abre a rua, não tem uma mega duca. Vou pegar dinheiro, todos os povos pegam. Shikoj kjo masi gjatë, na bi rrugën, nuk kjo masi gjatë, ta bëjmë në hyrjet, nëse s'ka lek, fond, ja bëjmë në firmat dhe ashtu, për nëse ka atë problematika gjë, ja bëjmë ne, nuk është asnjë problem. Në s'po i kërkojmë diçka të vështirë, na po i kërkojmë rrugën, hyrje dalje, gjithë vend botës. Po e ka repsi dhe fani, ka hyrje dalje, repsi fani, imaginon, ka bët dalje në zibrak, ku e zibraka? Ka hyrje dalje në zibraka, sa turta majtë në gjoj kusht. Gjithë rrethin e kryes, 85.000 banorë që ka kruja, e ka penalizu. Ku është kryetari i bashkisë? Me Sena u kanë lutë ata neve kur vishin me marrë votat. Ne do të jemi në zonë juaj, ne do të mbështesim juve, ne do të punojmë për ju. Do të gjina gjithmonë, ku është kryetari i bashkisë? Ku është Artur Bushi? Ka marrë votat e këtij populli. Ku është sot? Se nuk vjen mi dal krah këtij populli. Ku janë ministrat? Ku janë partisë demokratike, partisë socialiste? Pse nuk vin? Apo e kanë bë popullin tu vdelesh? E kanë lënë si peshku pa ujë. Të nuk e njerëz. Kjo rrugë nuk e ka bërë Bashkimula. Kjo ka qenë. Bashkimula vetë ka shtuar pjesë kënej. Nuk ka pas asnjë lloj drejte me mbyll pjesën ekzistuese. Rruga vetë është rruga ndaj se ka zgjuar deri anë. Me nuk jena të shku në demokraci, po jena të shku prap asaj rrugës se kina pas. Me morë ferret e kanalet, u s'këm shumë tjetër. Unë jam shumë i të baknaq për rrugën.